Për këdo që kalon në rrugët e Shkodrës, këmësor, apo drejtues mjeti, trafiku është në kaos. Kalimtarë që tentojnë të kalojnë nga njëri kraj rrugës në tjetrin, lëvizin të orientuar nga shpejtësia e lëvizjes së makinave, duke kaluar mes tyre, pa pritur të drejtën e kalimit në vizat e bardha, që një pjesë të mirë të rrugëve të qytetit mungojnë apo kanë nevojë për rivjezim. Këtë rrall kemi zgjedhur zonën e Zdralës, i karakterizuar nga i lëmsh trafiku, ku nuk mungojnë as motorët, drejtuesit të cilëve në pjesën më të mirë të rasteve kanë zgjedhur lëvizjen në drejtim të kundërt apo edhe mbi trotuare. Një problem jo i vogël që vjen re ishte mungesa e policëve rrugor, të cilët tregojnë një indiferentizëm për kaosin që krijohet në këtë segment, duke përqendruar vëmendjen e tyre në rrugët kryesore të qytetit. Situata në fakt është më sa e qartë. Qarkullimi me një mjet lëvizës duket se nuk është zgjidhja e duhur për shlodhjen e fundjavës, siç është e diela. Të njëjtin problem kanë edhe këmbësorët, ata vazhdojnë të jenë të privuar nga lëvizja e lirë në trotuare, si shkak i arrogancës së pronarëve të dyqaneve të shumta që karakterizojnë këtë zonë.